Gjatë reaksionit të haloalkanit dhe të rrjetësirës së hidroksidit të natriumit, atomi i halogenit zëvendëson nga një grup hidroksil. Ky reaksion është i njohur si hidrolizë. Hidroliza e haloalkaneve prodhon alkoolet. Për shembull, reaksioni ndërmjet brometanit dhe të rrjetësirës ujore të hidroksidit të natriumit prodhon komponimin që posedon një grup hidroksil, etanolin.